Shqipëria po vuan mungesën e mësuesve pasi ky profesion preferohet gjithnjë më pak nga të rinjtë. Sipas të dhënave, numri i studentëve të diplomuar në shkencat e arsimit brenda 5 viteve është përgjysmuar. Profesioni mësuesit po tërhiq për herë më pak të rinj e përpasoi shkollat në vend kanë mungesë arsimtarëve. Të diplomuarit në shkenca arsimi në harkun kohor të 5 viteve thuajse janë përgjysmuar. Rënja më e madhe vërehet tek të diplomuarit meshkuj. Profesioni mësuesit po bëhet një profesion i padëshiruar nga të rinj. Dhe arsyeja kryesore është paga në arsim. Në fakultetet e mësuesisë të Gjirokastrës, të Elbasanit, të Korçës, të Vlorës, të Shkodrës, janë mbyllur disa nga degët e mësuesisë. Arsimi parauniversitar në Shqipëri ka nevojë për rreth 2000 mësues. Në një përgjigje për televizionin Klan, Ministria e Arsimit pohon se mungesat më të mëdha ndihen kryesisht në veri të vendit. Në të dhënat e portalit Mësues për Shqipërinë, vëmëre se zyra vendore arsimore Dibër ka nevojat më të mëdha, pasuar nga Tirana që kërkon 202 mësues. Të ndarë sipas profileve më së shumti kërkohen mësues special për fëmijët me aftësi të veçanta, pasuar nga kërkesat për mësues të fillores, ato të anglishtes, edukimit fizik dhe të matematikës. Përveç dyfishimit të pagave, sindikati i arsimit sugjeron reformim të fakulteteve të mësuesisë. Të përgatisin mësues me një formim me fjalë të përgjithshëm. Për shembull, një mësues që është i formuar për dhënë të gjitha lëndët shoqërore dhe një mësues që jep të gjitha lëndët shkencore, sepse e ka të pamundur shteti që të çojë në zonat rurale, në zonat e thella, mësues për çdo lëndë kur aty janë 4 nxënës. Sipas Instat, për këtë vit akademik në shkencë arsimi janë regjistruar 6840 student, gati 7% më pak se një vit më parë.